Como para falar de novo, até desculpa. Vem a minha de cocaco. Vem buscar o que está andando, não é? E aí, tu, para não faz como eu posso um lá. Mas aí, já sou eu. Mal? Vamos lá, bol, Marisa. Alô, Júcia, diz o que acabou. Pois que é, por favor, é bol. Escreita a rola. É que se um, se não, se não, para se ter bol. É mashallah de mula, pasca. Va, çfarë bërë. Çfarë natyre, çfarë gjelbrimi. Pej vallohi, bën mje, ja bona që nora me pëshu pak. Se këhra këntesh. Në shqyqër zëtit edhe mulla pas ka shtë ty Penelope Amonje me hungër si e më lëtë edhe ty komë të më kanë shu. Kam edhe duhet me bo. Ma është zëtë për mirë për ka. E zërë që më lëhë për ma këma shumë. Mare. Që të bëllë që i mërë në një temë haram, gëj shtit për i bënë kam. Që që i mërë në mëllën, i zotë i hajre bo, i mërë në zotë. Zëtë kërka një burqat. E ty Benelop a shku me vete, kuna qaj e mëdhe dhe qaj e orë. Së mëj më ka bo ves, nuk mëj haromin me humërën. A e lëdha zëtë një? Jo, jo, djali mira, mujte! Më vallohi që ka dalë. Ka po vjekës dë? Më vallohi dy katune ma nalë, po që shini jo? Në mi jemi gjoni mirë. A e një mira, po lëdhë nja? Vallohi më lëdhë, me trajë se po, vallohi po lëdhë mi ka pak, po dhët... Pash, gotë edhe vera shkoj, dhe dru, dimni, vjesa hëri. Që shke vera, ke mirë? Vallohi mirë u konë, që shini jo? Shqyqër zëtë, ty për në mra atë shnësh. Krejta, keni punua, keni gjallnua. Po, shqyqër zëtët, mirë këna punu, mirë. Jo shqyqër zëtët. Mirë, vallohi në edhe të orë që të bile kur të posh, këtë gjokë zëva që të posh. Edhe pse s'pot një. Hajni këtë, mirë apë s'ke bo. Ashtë veti që aja ora për fëni teje. Ka i rda u dhës, unë ola në një mëllë. E hongra një mëllë e burë qatarë. E pasha një zëtë kur të hujen se këm deshtë të burë, edhe haromin kur se këm deshtë. E kur të poshë u këzëva se thash, vetë a lypi halalu në burë për qatë mëllë.
A, be djali mirë. Halodhin? Po valohi se veni ven nuk pëm zinët. Se s'kjë mësune, as boba, as babgjysh, se kanë deshtë haramin. Dhe zej duhen një herë tani të kalë zej punë në asoj mëllë të në kejtë. A të rritë njëra. Edhe jëzëm ka një që të na. E, njëra të rritë. Të kalë zej punë në asoj mëllë të kretë. Vallohëm, be djali mirë, ajo mullë nuk është e amja heqë, po është e një këjshisë. Po, me jatë punë në halollit se i kalëzëjën e gojle më skita kuj këtë punë sa e burri mirë. Po vallohë, e zëtë një kur për jetë. Allah hile kalëzëma shpinë kërë ko, e që këtë jalypi halollin se një temë, haram nuk më hongër o burë, nuk më mëra atune. Po kanë zëma, shpinë ku e ko. Valohë e bedjali mirë veç mora me ty, pro. Se ka gjep shtjelë të kë katën. E su në gjonë. A ne bre burë bëma halal që t'ka bahat. E hajde qëmë, dete qajnire t'ja lypi halalu në burë se ty bërë mëjra në të nane. Valohë e t'u i palu drutë kërë. Po esë për të qëj. E t'u rritë njëra. E ko, në ton këtëra ku e ko. Ma ton kote për të jetë mas meje, hajde! Po, hajde bërë. Po, hajde bërë. Po, hajde bërë. Po, do më zafirë. Po, hajde bërë se ka përshurë. Arxëllë të kërë. Arxëllë të kërë. Aje mirë të kërë. Që shërë si. Hajde bërë. Një se ka përshurë. Hajde. Hajde bura, mirë, të po fungjë, hajde bërë, hajde bërë. Tjerë, gjevate. Po, po. A moj bura, alo. Valohet që ka dalë gjevat. Elmer së shini, hajni mirë. Në mjë me gjevat. Kretë me ata vlozën e mërë me me kretë. Mirë ka dorë zdojtë, ju që shini? Allah shëqërë, nëmë jemi. Gjejtë me këta rëbërë? Kora atimi, nëmë jemi, gjallë. Pa keni punua, keni vyja? Po, po, punua me ka pak, nëmë. Ka s'kem ty mërë dësha mirë. Se nuk pëmë gjërë, nuk pëmë pokur. Ty ka tunë e manatë, jam e mbacëne. Qëka e mirë atë citin sa jone? He, me t'ka lëzu drejtë. Të ardhë udhës, o lëdha këgja fërtë. E nola me pushue të një orë që atje nalë nërë një mullë. E që besa e hongra dhe një mullë ato. Kure poshki të këshin tënë këtë gjokë zëva, tash mësë është ora atina që këtë jalypi halollin për atë mullë dhe burë. Se pasha një zëtë kur njetë të hujen asë haromi nuk e kom hongra dhe burë. E këmë tha tybe në shtora jam, as mullë jam heq. E bona regje me mprue të i zëti arës e të i zëti mullës. E mprunit e ti, e
për që ata i rdha o bur, une veç më talip halalet. Për halala? Vëllohën e gjevat, i thash mos hajde heq, se gjevatit ta bon halal, se une di që fra këshie, të këm. Po kë, ju tek, veç me harë. Pasim, su harame, ku hini, ku dule, harë. Hajde me buru për të qaj, drut në gjyës të lash, me ma bo halal gjevat se une për qëna. Se s'kam vakë vëllohën se më dërmi palua të dru. Edhe në pove me tyve që apë ma bo halal dhe burë, se për që ta u ktheva. Jo, jo, na për rrim, për pojnë ma be ma vojnë, kemë pëpim kofë për rrim ma vojnë. E vëllohën që va? Në bërë halal. Apë ma bo halal. Djali mirë. Falinirë shumë. U pofë shumë e hajë. Je, vëllohën miqë, edhe në kështu që. Se të një mëtër e bobës kështu shku baba më qaj, tha me shku me këqyrë qysh është e tek është. E se del krejt jetër sen, e ka erdha u dhe së lëdha, e pa vedi e pashan i zëtë e këm hongën atë mëllë, e më bo si ves, për që ata erdha më t'ali për halalu. Burë, nuk mëjmë të bu halalë ka qkallaj, se unë e këm hije ka të mëllë, mas pori me shëtuë, me rritë, me ujitë, kanë hongë kërë pejtina, nuk mëjmë bashkallaj me të bu halalë ty. Dybën e këm di që ka që rëndësishme për ty, o mi gja e mëllë, edhe që pesa pa vedje këm morë. Po une, jë morë më t'aly për halalën, veç që nuk e du haramin, edhe t'hujen kur nuk e këm deshtë. E, burë, për më t'abo halalën e ty, une e këm një pa kushti. Që ose i flesën që atë kushti e kretë, atëherë mujna me bisedu më bëlla. Qysh jeni, a jeni mirë? Mirë, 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 që qysh zotit. Ju a jeni mirë? Mirë, mirë, që qysh. Jo boft mirë, e mirë se keni ardhë. Falim mirë. Mirë, po i kohë e tje, dhe burë. Dhe da. A je i martu u ma? Unë e mi gjem dy katune ma nalë. Dhe martu më nuk jam. He, bile në unë amë. Më ka lëtë të më thonë gjojën e nusë, e pa denë kismet. Mirë dhe burë, po deshta më të vetë dhe pak t'i shka. Vesh për miqë, ju, las një të. Po që a ki për pasunia, ki pasunia, ki tuk, a ki, qysh dare, qysh borë. Më lohë, e miqë të nëj kim. Kim tuk, a kim male, babën e, nonën e, kretë përnujme dhe të e më las një këm, shumë mirë, shë që zëtit mirë i kim punë. O njeri, buka gote, apo veni më hongër bukë? Jela mi gjënë si kam rënët për bukë, se ka gjanë një u dhe kam. Ja, për vazhdojnë manera se kjo shpia e jënë, unë tra dite kam, më dorë të mësafiri pa edhe unë bukë. Po për di të rritë nera ty e miqë, po nuk jenë rënët. Ja, qashtu kemë më dorë për shkënau këtë janë pa bukë, jo veshti për kërkush, kjo shpia ma dhe është, kjo priti mësafirë. Së mund është më dorë pëjtujt, po rrimë e vazhdojmë, më abetin edhe masanej. Po hongë një e bukë edhe vazhdojmë më abetin. Burë, hëtë që, him rrëna po hongë bukë. Po po shonë zëjtë si janë rrëna të dhe shajtë. Ja, ja, më dorë pëjka nukë, i tem po bukë nukë. Hëtë të rritë njëra. Hajde gjë. E që ka që i bujë qështë? Bërë. Po që kështë që kështë pitonë? Nga që rritë nera.
shani zët, une nuk erdha këtu me hungër u e pasi gjebat. Po ne erdha veç me ta lyp hellolin, nuk erdha me të bo të loq e me të bo kore këtë burë me në këthi buk. Ha, qëre burë, pe që e moj me anun, ki u dhe ju në kalon bukë. Zdo mos a pe që hi në të tërën, e o dorë pe i kanokët tërën, pa hungër bukë nuk u dorë për i tërën. Tradit e kem që shtë, sa t'jo më në zohë që këtë tradit nuk në rëshën. E zotët rrujë që orë, e zotët njërë. Ua pe di, o mi zhanë gjevat, pe di, po... Në thash vesh mës me të bo kore dhe burë, se bere që zotët ty dhosht, e fanim njërës shumë. Po mirë vë burë, a këni punu me këtë toka, këni punu toka, këni punu hesa që që këni punta. O, Allah, miqë, mirë. Mirë, po shanë zotët, po... Këgja thot ka morë. E këgja kena hjek për uj, po me dë reka, me dë nëm, jena bojdore edhe këgja mirë kena gjithë bereqet. Mirë shumë. Qashtu vëllë dhe na kena pas për problem për uj, po shesë zotë të rani shi, e, ma mirë. Bollë është me hinjë ke mordë në ljodhë, me punu për këtë shesë për që ka petim, a petë për arruën në hinjë ka të krejtë. Jo, qashtu është vëllohem hiqë. Një ty be pa punu nuk më bënë. Po dohet. Hemër burë që a shkruhet. Bereqet zëtë e dhosht të miqë. Merë burë, më shumë kështë të merë, që kështë petonë. Valohi dhe njina, e bereqet zëtë e dhosht të valohi të loshet këmë bo. Jisë mërë, jo asë pak të loshet, po merë, më shumë kështë të... Dhe njina, bereqet zëtë e dhosht, fanë më njërë së shumë. O, mirë, më shumë kështë të. Ju pasë bu mirë. Fanë më njërë së. E më në pasi gjë. Po, po. Ani mirë është sajde? Po, po. Sajde vani mirë tu, ka mirë këtu. Kesh reke, kesh. Këto na kemë të. Ka erë, la, bile o nolla, shumë vani mirë është. Po, po, këtu jenë, këtu unë është i mirë është, këtu një projshëm është i mirë. Tu ka mirë është, bre që të li është. Mirë shumë. Po, du të punë. Po, me punu du të. Po, valla, pa punë, s'po ko kur gjë. Po, du të shumë e punu me morë pak. Po, valla. O bere qëtë zëtë në dhoshtë. Bere qëtë praqë e mirëse në ke orë. Migjë. Kollë. Bukë hongëra, zëtë i bere qëtë dhoshtë. E pëpje dhe qëtë qaj. Se oro të i re, e po qëna po eci se dy katune ma ne ku me shku. Po ka të zëma qatë kështë, e po ma halla do burë. Kushti e mështë kënë, unë e kom një qikë, asë nuk ecë, asë nuk fletë, asë nuk njënë. Në qëse e pranënë e më bënë kabullë për mikë, unë në mëjë më të bua allatë. Jo, kushteronë o miqë. Valohë, hem këngu shtu e? Edhe për t'kallëzaj një drejt, une nuk më e vendosë o burë ka shpejt kështu. Do t'me menu mirë, e tani më t'an thyjë gjevopin une. Por rrimë në sonë të këtu, bujtë të na, menu të natën kje drejt me menu, në sabah me e gjevopin. Apo prënën, asë më prënën. Jo, pasha një zëtë miqë, fortë më këngu shtu. Po për ri pra, e po buj, se dhe ashtu po vën, e mos të mëzhen ota dikon ullës. E kismet në sabat, ta jep një gjevapë.
Cupro, se verë në ki goti edhe hinë në përshër. Tu rritë njëra, falemi njërës. Që suba, hinë me flej, njësë repritit që vopën, natën e mirë. Natën e mirë, falemi njërës. Sot që ato këm jutë nuk e përgjesh. Nimo me dhe kësoj herë, o e zët. Se s'po di që me bo. E vëllohi... Në këft hajrë është edhe kismet. Se kismet për thëmë po. Po vëllohi kismet po. A ke përshuveq? Po, po, mirë. Përshuveq? Mirë, mirë. Ajda, hëndë. Voftë mirë. Ja, gjithë. Allah i Leonjeri më të vedi qka. Folio. Qa ke puna qa ti mësafirit pronë që e bu në kënak? Që ki mësafirit që e bu në kënakune, po më duhe këtë është në foka e që i kështun, e të gjithë një burë. Mos je gut pak o njeri? Ja, nuk im gut heq. Se këj fardjoli kish posë më shku dhe dy katune më poshtë. E ish nëllë kish morë një mullë, mullë tërë. Pa, një o njeri në pas morë një mullë, s'ka kris kja meti? Jo, s'ka kris kja meti, që atë mullat edhe gjoja pe honë. Dhe nësim së një honë në gjithë atë mullat. E kish pas zatete në verin, e kish pas ti më orë të shpia jurë, për me abu halalat fër mullë. Ku qëfar njeri, per një mull e ka thë udhen, halal i kuft. Po gruja nuk është puna e një mull e këtë. Po është puna që kë haromin nuk pëdej. E masi se dhe haromin kë tutet për zoti, e ka lip për marrë dhe mja bu në halal. Vallohi mirë bëllë halo pas ka kësi njerës, halal i kuft. Tu menu unë me vetë vetën, të orë kë për një mull me lip halal, unë e menua që nikë matë mirë, dhomër matë mirë, nuk gjojna. Valohi, bolë mire pas ke menu për njëri. E, për. O, qëva, miqë? U, hajde, hajde, miqë.
Arquta, kjeta. Allah e mirë, po ke qu herët? Hajde, hajde. Hajde, mërë gullit. A mu në fleta, po shuta? Po mirë shumë, hajde, a po shumë e shtja? Allah e mirë, mirë. A mujte më fleta? Po, po mirë, fa nërst. E jo miqë, miqë. Burra plejta, pushuva, që shë kalu e nofëm. Mirë, mirë, miqë. Fillim pak në farë sikleti, po mirë. Mirë këm plejtë vëllaj. Qa me bo? A me nëve të nofëm, unë e të pritë qa gjevopë, po më jeti mu. Po, po miqë, me nëve edhe kismet po të ebë gjevopit. Hajde, hajde, kur. Je poftë mirë. E mira gjithë për njërës. Menuva, e rotullova, e usjela, e mura një vendim. Ko ka konë hajre dhe kismet, që une me të bo ka bud për mikë. Për hajrë kohët. Për hajrë kohët. E me morë nusën, që s'full, e që nuk nin, e që nuk kecë. Hajde për hajrë. Rajtë. O, hajrë pache, falim njërës. Sholë në trasikurë. Falim njërës. Për hajrë kohë. Hajrë pache, falim njërës. Falim njërës. Qumë bre gruët, bima Martinën, se na e kemi tradit, këtë bujna për hajrë, i hepëm një për haberi. E më rronë, a për shëci, a e mullë kërë kërë në hajrë. Po, po, miqë. E që të mullë, bu bu hajrë e të bu në rronë. Po, po, hajrë e kismet. E shkon hajrë mullë atë në kismeti. Si dhjetë kismetit? Qa njeri? Hajde, që dhe dhe për të bëjë për hajrë, se kemi tradit në shqiptarë, në këtë sene i buna për hajë në punë. Të rritë nera, e ma abeti. Jo, nere për ty dhe për nere. Ta ditë e kemë. Ka përse ku ka kon kismet. Ti qikën, mund është me i me po. Tu rrit njera. Po ne, kun bo ka bull edhe pe po. E di që ke bo ka bull, po është mirë me i me po. Edhe kom një punë me ty që qikës nuk bërë një dirë të loshe, një dirë sene, me më nuk palidhje dhe sene që shkujnë. Ja kolle më s'ki heq. E ty tu rrit njera, e pa një me njerë shumë. Qushko, qyre vetë. Për hajë në kohë, tu? Shola, ti për hajë. Shola, buhën rahat. Pa meni shola. Qy. Ja je, qajo? Qajo vetë, a ti a i djolli që më ka martu baba me ta? Po, unë jam. Po, baba më jetë më tha që te asë nuk full, asë nuk njën, asë nuk jetë. E di që t'ka thonë, edhe di pse t'ka thonë. Po që shpesh edhe vetë, unë edhe fulli, edhe eci, edhe jo me zoja besa. Ko ka konë hajrë edhe kismet. Miqok? Po Miqok? Valohi bre njëri, bëllu buna marat. Po Miqok? Hajde, hajde dhe ndër, hajde Miqok. Ti? Roger, Roger.
Gjak? Fol. Pse ti më tha qika, as nuk fol, as nuk ec, as nuk nin? Ajo po folke, po ecke dhe po nike o bur. Ish qik normale. Unë e dhongër të kam thonë që qika nuk fol. Oste vërtet se qika nuk fol, lidhe pa lidhe. Kam thonë që qika nuk ec. Qika nuk ec rrugët qia të këshirë ombesh. Dhe që këshirë punën e vetë e drejtimin e vetë. Unë e të këmë thonë që qika e me nuk njën. Aja nuk njën fjollë këshia, ta se thonë nuk njën e sësënë. Edhe unë e poshë ishe që se njëri. Edhe unë për vetë e dhonër më të mirë nuk isha mujtë me gjithë. Po të rritë njëra me gjëkë. E që tash me mëllon një zë burë, se edhe në dhe me shku të shpia mi ka ndzunë nënës e babës. E bere që të zëtit dhashtë. Iza prej zëtit, edhe unë dhe për për cili. Të rritë njëra e falem njërës. U dhamor e ka shfa që bordë.